أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فلن دريم بدل دريمت يتخوين الله عز وجل صلوات السلام على محمد صلى الله عليه وسلم باش يدم شير الله عز وجل جهن بيتان بفامير نتي بشوق تتي سنچر بسنك ذنبجيت عطاة شاپاسوين دير نتيتن جوكيمت Të ndërruar vëllezër, të ndërruar motra, jemi në ciklin e ligjëratave të tefsirit thjesuar i librit të Allahut Azza wa Jell. Jemi në ligjëratën e radhës së fundit të tefsirit të thjesuar të surës Al-Qiyama, ku Allahu Azza wa Jell në ajetet e fundit të kësaj sure nga ajeti 36 deri tek ajeti 40, Zoti Xhella Wala rikthehet pak prap duke i nënshmuar dhe duke i kujtuar Allahu Azza wa Jell i dhjetarëve dhe të gjithë atyre që e mohojnë ringjalljen se një gjë e tillë do të ndodhë dhe një gjë e tillë është e lehtë për Allahun Azza wa Jell, dhe Zoti Xhella Wala ja kujton njeriu dhe atij që mohon ditën e ringjalljes, pra çastet, momentet dhe formën e krijimit dhe se nga ai realisht e ka bazën e tij. Për këtë arsye transmetohet që njëri prej dietarëve, Mutarrif ibn Abdullah radhiyallahu an, duke kalu rrugës e pa njërin prej njerëzve që jetonin në tek fisi i tij, edhe ai ishte bërë dohon oficer i lartë, edhe ecte dohon me kryo lartësime me një mallësi, edhe i thoshte kjo hoxha sepse ecë në këtë formë nga se nuk ishe i tillë para se të bësh oficer. Ai tha, a nuk e din se çfarë kam kokë edhe si jam veshur tash, jam njëri me pozitë të lartë. Ai tha, pra kujtoje veten se nga e ki burimi, pra nga një pik uji, e pastaj gjak i ngjizur, e pastaj cop mishi, pra kujtoje veten se për nga e ki prej ardhen, edhe pastaj dohon kjo një gjë e tillë të bën ty që mos të mburrësh edhe mos të treguosh me një mall. Allahu Azza wa Jell, pasi që e filloi surën fillim të ajeteve, në ajetin e tretë të kësaj sure, tha e yahsabul insanu alla najma'a 'idhaman. Atyre që e mohojnë ngjallën, Allahu i tha, a mendojnë apo mendon njeriu që nuk do t'ja tubojmë atij eshtrët e tij, pra a nuk do ta rikthejmë prap me ringjallje? Pastaj Allahu Azza wa Jell vazhdoi në ajetin 36 të kësaj sure dhe tha e jahsebu l'insanu e ju të rake sudan, a mos val ka mendu njëriju që të lihet në asgja duke mos dhen kurfar logarie as kurfar përgjësie. Për të syrë këtë kontekst Allah ka thënë në surën El Mu'minun fundi surës, e fa hasibitum anna ma khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, a menduat që ju kemi kriju shkel shko pandonja arsye, pandonja legj sisteme dhe këtu varal, e që mos të ktheheni prapë te Allahu Azza wa Jell. Pra e yahsabul insanu e yutraka suda, a mos vall njeriu ka mendu që do ne kemi kriju pa arsye, pa qëllim, e kemi bër pa përgjësi edhe kështu me radhë të veproj ai çfarë të don. Alam yakun nutfatan min maniyyi yumna, a nuk e di njeriu se ai ka qenë pra një pik uji që derdhet fillimi i krijimit të tij. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, e pasaj ata e bëm gjak të trash e Allahu pasaj e krijoi dhe e përsosi pra njeriun. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Allahu e ka krijuar njerin në formën më të bukur, më të përsosur. Thumma khalaqa fa sawwa, pasaj e krijoi Allahu azza wa jall nga një cop uji, nga një lëng uji që derdhet pasaj gjak i ngjitur edhe kështu me radh, pra fa khalaqa pasaj e krijoi fa sawwa, edhe përsosi krijimtarin e njeriu Allahu azza wa jall. Fa ja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha, Allahu azza wa jall nga ajo cop uji që derdhet krijoi nga kjo lloj pra uji krijoi dy lloje pra të njerëzve, femër dhe mashkull, burr dhe femër. Don alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyi al-mawta, anu kusht i plot fuqishëm ki që e ka kriju njeriu me ligj dhe sistem, ki që e kriju njeriu nga uji që derdhet, ki që e kriju njeriu pra me përsosje, e kriju njeriu me formën më të bukur, e kriju njeriu dy lloje femër dhe mashkull, a nuk është i plotfuqishëm ki që ta kriju aty ringjall njerëzit pra nga varret e tyre për të dhënë llogari para madhrisë së tij se kush se çfarë ka vepruar. Andaj Allahu Azza wa Jell vazhdoi pra dhe tha e yahsabu al-insana, pra a mendon njeriu që domthonë nuk kemi me që a mendon njeriu që e kemi kriju pra pa ndonjë sistem, pa ndonjë ligj, pa ndonjë arsye, mendon që
e kemi lënë, do të thonë shkelë shkon, nuk do ta marrin përgjegjësi, nuk do t'i japin përgjegjësi, nuk do ta shpërblejnë ditë gjykimit, nuk do ta ndëshkojnë, nuk do ta shpërblejnë për veprat e mira, nuk do ta ndëshkojnë për veprat e këqija. Pra Allahu Azza wa Jall këtyre njerëzve u kujton se ringjallja është e pashmangshme, një gjë e tillë do të ndodhë, dhe i sjell shembuj konkret se ai që i bën këtë mrekulli për të është edhe më lehtë për të ngjall njerëzën nga varret e tyre, dhe kjo në farforma është një lloj nënçmimi dhe një lloj dobësie, pra e madhe e mendjes së shëndosh, mendje të cilën e përsosi Allahu Azza wa Jall, mirë po ajo mendje nga dashuria dhe e flak për dunjan, pra i mohon këto gjëra, e mohon ringjalljen, andaj drejtësia absolute e Allahut Azza wa Jall është se Allahu Azza wa Jall pra ka lënë ditë gjykimit, ka lënë ditë llogarisë për ta shpëlyer veprimin edhe për ta ndëshkuar pra arrogantin, kriminalin dhe vepër keqen. Andaj Allahu Azza wa Jall pra tregoi që ky mohim i ringjalljes, pastaj i mohon edhe urtësit e krijimit të Allahut Azza wa Jall dhe përsosjen që ai ja bëri krijesës njeri, për të syë ai është krijuesi absolut dhe i përsosur subhanahu wa taala. Alam yaku nutfatan min maniyyin yumna. Pra a mendon njeriu që na e kemi kriju pra atë nga një ujë që derdhet, pra dhe që vendoset tek mitra e nanës, e pastaj do honën vazhdon ai uj kalon në përfazat të ndryshme nga gjaku i ngjizur, pastaj cop mishi edhe kështu më radh derisa të vjen pra muji i katërt dhe Allahu Azza wa Jall ti urdhëron meleket dhe ti ja sjellën aty shpirtin edhe ti shënohen gjërat që a do të jetë i lumtur, a do të jetë pra fatlom apo i mirë. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawa. Pastaj Allahu Azza wa Jall nga uji që derdhet e bëri gjak të ngjizur, e pasaj Allahu Azza wa Jall pra e krijoi atë njeriun, pra edhe fesawa, pra e përsosi atë, e plesoi atë duke ia dhënë gjymtyrët e trupit, duart, këmbët, syt, gojën, veshët, fundën, edhe kështu me radhë, edhe e bëri pra një të përsosur, të bukur dhe të gjitha i ia dha Allahu Azza wa Jall. Fej'ale, pra Allahu Azza wa Jall e bëri minhu zawjayn adh-dhakara wal untha. Pra i njeriut, pra Allahu krijoi pra për lloj njerëzor dy lloje, ajo është femër, pra edhe mashkull. Nga këto dy gjëra Allahu Azza wa Jall pra nga pik uji krijoi edhe femrën edhe mashkullin. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. E krijoi ky Zot o ti që e mohon ringjalljen, o ti që e mohon pra daljen para Allahut Azza wa Jall, ringjalljen pas vdekjes, daljen nga varret, pra alaysa dhalika biqadir ala yuhnuta. Ky kejt që ka bua Allahu Azza wa Jall këto gjëra, a nuk është i plotësueshëm që prap ai ti ringjall njerëzit nga varret, prap ti ringjall pasi që njerëzit të vdesin, pra pasi që të bëhen njerëzit plurë dhe hi ai t'ia kthej pra gjymtyrët e tyre trupit edhe t'ia kthej atë përsosje të krimtarisë që kanë pas pra para se të vdesin. Për të syë që ka ardhur në transmetimin e Abu Davudit, hadithi është i vërtetë se pejgamberi alayhi salatu wassalam pra kur e lexonte kët ajet, u kanë nebi sallallahu alajhi wasallam idhan qara, kur pejgamberi Allah e lexonte kët ajetin, pra alaysa dhalika biqadir ala ay yuhil mauta, kët Allahu që i ka bërë këto gjëra, a nuk është i plot fshishëm që të rikthej pra të ngjall të vdekurit? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam lexonte dhe thonte subhaneke fabala, i patmeta i o Zot, pra për ty është një gjë e tillë shumë e lehtë dhe ti e bën një gjë të tillë. Pra kështu kur e lexonte kët ajet thoshte sallallahu alaihi wasallam. Disa dobi nga këto ajete: el audu bil inkari wa tawbihi ala al insani al mukaththibi bil ba'thi. Allahu azza wa jalla rikthehet në fundin edhe përmbyllën e kësaj sure duke treguar gjëra domosdoshmë madhështore nga fillimi i saj deri tek fundi i saj. Allahu prap rikthen disa ajete për të qortuar ata të cilët e mohojnë, pra edhe për të shtojnë ringjalljen dhe daljen prej varreve. Tawbihu hadha al insani ala su'i dhannihi billahi azza wa jalla. Pra qërtimi njeriu të reqa vreqës në lidhje me mendimin e keq që ka për Zotin Gjellewala, e qka është mendimi keq prej lojeve të mendimit e keq është se me thonë nuk ka fuqi Zotin me në rinjallë pra prej varezave edhe me në bo ditën e rinjallës, e kjo është me pas mendim të keq për Allahun Azze wa Gjell. Enne inkaru l-ba'thi jes të lzimu wasfur rabbi bima jetë nëzzehu anhu minel abath fi khalq al-insani wa khalq as-samawati wal-ard. Pra mohimi i ringjalljes ngërthen në vete që
ti dedikohet Allahut Azza wa Jall, diçka që Allahu Azza wa Jall është i pastër prej saj, që ti dedikohet Allahut se ai nuk ka mundësi ta bëjë çdo till, e si mos ketë mundësia i cili e ka kriju njeriu, e ka përsos, i ka kriju qejt, tokën, malet, kodet, edhe kështu më radhë. Andaj Allahu është i pastër nga çdo me që i apëshruajnë, pra i dhujtarët, për dhe syjë Allahu Azza wa Jall, nga drejtësia ti është i ringjall njerëzit për t'i dalluar pra ata që kanë qenë të nështruar, bamirësit, shkatrusit e tokës, për t'i dalluar pra ata të devotshmit edhe ata që janë të shturur në mëkate. Për arsye Allahu Azza wa Jall ka thënë në surën Gjathia ajetin 21, em hasiba alladhina ijtarahu sayyiati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilu salati sawaa mahyahum wa mamatuhum sa ma yahkumun. A mendon ata që te Allahu Azza wa Jall pra të janë të njëjtë, pra në jetën dhe vdekjen e tyre, pra si të minët edhe të këqijt të jenë të barabartë, pra si me ata që besuan dhe bën vepra të mira. Andaj thot Allahu Azza wa Jall, sa gjykimi i shëmtuar dhe sa mendimi i shëmtuar është ky që ata që mendojnë se do t'i bëjmë të barabartë këta që besuan e bën punë të mira, edhe këta që e teprojnë gjunahe dhe në devijim. Gjithashtu, njerëzit kur e mohojnë ditën e ngjalljes edhe kështu me radhë, ata pra e mohojnë urësin e krijimit të njeriut, edhe ata e mohojnë se dohon Allahu e ka obligu njerin të kryjë veprime, e ka ngarku njeriu me obligimin. Edhe një gjë e tillë ata thonë që Allahu na ka kriju, dohon pa një ndonjë qëllim, na ka kriju tërësisht e lirë, edhe na bëjmë çfarë dojmë edhe kështu me radhë. Për ta thënë Allahu tha, e fa hasibtum annama khalaqnakum abatha. A keni menduar që ju kemi kriju shkelë shko? Tha Allahu Azza wa Jalla në surën Najm ajet 31, "Liyajzi alladhina asa'u bima 'amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna." Allahu thotë ne e bëjmë, pra ringjalljen për të shpërblyer ata që kanë bërë keq, edhe për të shpërblyer ata që kanë bërë mirë me të mira. Pra ta syja alladhina ahsanu bil husna wa ziyada. Ata që kanë bërë mirë i shpërblyen me të mira, por edhe me diçka shtesë. Ajo diçka shtesë është shikimi në fytyrën e ndershme të Allahut Azza wa Jalla. Allahu Azza wa Jalla ka pru shumë argumente për domthonë ringjalljen edhe kështu më radh, duke cekur domthonë fillimin e krijimit të njerëzit, krijimin e njerëzit nga uji që derdhet, e pastaj kalimin në përfaqe të ndryshme nga gjaku i ngjitur, mish, copë mishi edhe kështu më radh, derisa Allahu Azza wa Jall pra e urdhëron melekun që t'ia bëjë shpirtin, që t'i caktojë disa gjëra, edhe ta vendosë dhe ta saktojë se ardhë do të jetë femër, a do të mashkull. Për këtë arsye Allahu ka thënë: "Lillahi mulku as-samawati wal-ard." Te Allahu Azza wa Jall janë çdo tokët. Yakhluqu ma yasha Allahu kullu shay'in fardoy. Yahbu liman yasha'u inatha, dikuj prej çifti bashkëtor Allahu i jep vetëm femra. Wa yahbu liman yasha'u dhukur, dikuj prej çifti bashkëtor Allahu i jep vetëm dom meshkuj. Aw yuzawwijuhum dhukran wa inatha, dikuj prej çifti bashkëtor edhe femra dhe meshkuj. Aw yaj'aluhum aqima, ose dikën prej çifti bashkëtor alen Allahu salil pathmi. Inhu alimun qadir, dhe të gjitha këto gjëra që veprojn i bën me dije se ai është i gjithdijshëm dhe është i plotësuar subhanahu wa taala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ra Allahu azza wa jalla krijon për Zotin jot o Muhammed, çfarë të doj edhe zgjedh çfarë të doj subhanahu wa taala. Argumentet e shumta kemi në Kur'an për tyra, tha Allahu azza wa jalla në ajetin e gjatë: Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raybin min al-ba'th. O ju njerëz, nëse për ne më jeni ka dyshoni, jeni të dyshuar në ringjallje, fa inna khalaqnakum min turab. Ta dini që ne i kemi krijuar pra nga dohon dheu, thumma min nutfe, pastaj nga uji, thumma min alaqa, pastaj nga gjaku i ngjizur, thumma min mudgha, e pastaj pra nga një cop mishi, mukhallaqatin o ghayra mukhallaqatin, të formuar e të pa formuar, linubayyin lakum, që t'ua sqaroj pra krijimin tuaj, wa nuqirru fil arhami ma nasha, dhe na vendosmi pra në do në mitrat e nanave tuaja çfarë dëshirojmë, femër ose mashkull, ila ajlin musamma, në një afat të caktuar, nën muaj apo sa shndron nana tek barku, nën fëmiu tek barku i nanës, thumma nukhrijukum tifla, e pastaj ju nxjerrni nga barshët e nanave tuaja duke qenë foshnjë, thumma latablughu ashuddakum, edhe pastaj dal gadal rriteni dhe hyni në moshën madhore dhe plotësohet do në trupi juaj, wa minkum man yutawaffa, dikush prej juve vdes shpejt dhe nuk ka afat e gjelë të caktuar, vdes herët, o minkum me yuraddu ila ardhalil umur likayla, pra dikush prej juve Allahu, dikush prej juve Allahu i jep pleshni apo jep i gjatësi derisa të flakut, likayla ya'lama min ba'di ilmin shay'an, në mënyrë që ai domthon të mos domthon mendoj
që dohonën ka ditë çdo gjë, por me kalimin e kohës i mësojnë gjërat. Watal al-ardha hamida, edhe ju e shihni edhe tokën që nganjëherë ajo është e thatë dhe e vdekur. Fe idha anzalna alayha al-ma'a ihtazzat, kur asaj ne i hedhim dhe i lëshojm ujë, ajo ihtazzat, pra gjallërohet, u rabet, edhe shtohet, u ambetet min kulli zaujin behijj, edhe nga të gjitha llojet, pra rrit bimte këndshme, pra toka, për shkak ujit që e lëshon Allahu azza wajalla. Waj'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, përmes ujit ne kemi bër çdo gjë që të gjallërohet dhe ujin e kemi bë jetesë të patjetërsueshme të krijesave të mia. Andaj Allahu azza wajalla gjithashtu ka thënë në surën Ibrahim, Allahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a waj'al lakum as-sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Allahu ju nxorri nga bashët e nënave tuaja dhe ju nuk dinit asgjë, ishni zero. Ai u mësoi pasaj gjërat se si me lyp buk, me fol, edhe kështu me radhë. Waj'al lakum as-sam'a, Allahu azza wajal ju dha juve dëgjim, wal absar ju dha shikim, wal afida mendje logjik dhe zemër, la'allakum tashkurun, në mënyrë që ju kur të vendisoni, kur të hini në mbylyk, ta falëndroni Allahun për ato të mira që ju ka dhënë. Dhe falëndrimi është që me shiku halal, me dëgju halal, edhe me mendu gjëra që e kënaqen Allahun azza wajal. Andaj në aspektin logjik, nëse Allahu i ka bërë tërë këto gjëra, atëherë ringjalla në aspektin logjik është më e lehtë se këto gjëra që i ka bërë Allahu azza wajal. An khalq al insan ala atwar, dohon kërim të reja njëriut është faza, dhukira huna ba'duha, dhekira huna ba'duha, pra disa në këtë ajet i cekja Allahu Azza wa Jall, pra nga një uj që derdhet, pasa gjakin gjizu të sop mishin edhe kështu marad, o fasëllë fi mëvadhen ukhra, kema fi surët al-Hajj wal-Mu'minun, kurse në disa surët tjera e detajizoj krimin, e sjeroj krimin e detajizuar të njëriut, si që është sjerimin e surën Hajj dhe Mu'minun. Se përket krijimit e dytë, pra Allahu azza wajalla, pra e boni al-alaqa, që do thotë huwa dam, hiya dam al-jamid, uji i cili është i ngjizur, pra gjak i ngjizur. An al-alaqa takhluqu khalaqan ukhra wa huwa al-mudgha kama buyina dhalika fi mawadin ukhra min al-Qur'an. E pastaj nga gjaku i ngjizur, pra në mudgha i cili është copë mishi. أن تصوير الإنسان وإحكام خلقه يكون بعد الطور الثالث أو المضغة. فرا كريمتاريا نيريوت في لون تبرسوس دهون إذا وصي كريمة تيزا كونيش بريت بس شكالة ستريت كريمة جاش صوب ميشي دهون إذا سيش أفرين برمس إنشزيمي بدا درشمة فرا ممجكسين سود مجا دهون كور بندوسد نكبارك ننالن شرسازون موي كاثرة دكشتو مرال fillon me një dog, dohon dora, duart, fillon me një dog, hunda, koka, dhe kështë mëral, edhe mujnë e 4 të kandej, fillon të dalot edhe gjinia, përshkak se fillon foshnje në barkun e nërës nga gjaku i ngjizur, më bëtë sop mishi, edhe më ujë më formësu, dal nga dal, gjymë tyre të trupit me urdhin dhe ursina Allahut Azza wa Jall. Të gjitha këto gjëra, i ka kriju Allahu Azza wa Jall dhe i ka saktu që ta përsos krimi e njot, eledhi khalaka, fesawaka, faadalak. Pa është Allahu Azza wa Jall cili e përsosi krijimin e tij dhe të drejtoi të bësh, të bëri që të ecës edhe kështu më radh. Fa khalaqa fa sawwa. Te krijoi Allahu Azza wa Jall edhe e përsosi krijimin tën. Ithbat kamal qudrat ar-Rabb bi khalqi al-insan athwaran wa ja'alahu zawjayn dhakarin wa dhakaran wa untha. Pohimi i fuqisë absolute të Allahut Azza wa Jall në krijimin e njeriut në faza të ndryshme, edhe bëri prej këtij krijimi pra dy lloje, mashkuj dhe femra. Ithbat kamal ilmihi wa hikmatihi fi hadha al-khalq wa at-tanwi'. Pohimi i detyrisë absolute dhe urtësisë së tij në lidhje me krijimin e njerëzit, pra dhe një shëmbullëshmërinë e tij, saqë ne shohim që të gjitha njerëzit dhe femrat zakonisht tek dallohen tek domthonë në gishtat e vjet e gishtave dhe kur dojnë dëshon njeriu që të merr lëthënie thema dhe kështu me radhë. Pra vendos gishtin nga se asnjëri nuk e ka të njëjtë, po edhe fizionomia e njerëzve do ndryshon dhe nuk janë të njëjta. Fadlu dhekri ala al-untha li taqdimi fi dhakr. Pra njeriu burri zakonisht ka vlerë më shumë se femra, se Allahu azza wajalla pra i dha përparësinë këtë ajet pra ulëse dhekru kel untha, edhe në ajetin e surës Al-Imran 36, dhe njeriu pra nuk është i barabart me femrën, nga se dallohet me disa obligime më shumë se sa femra.
تقرير كل عاقل بين القادر على هذه النشأة قادر على إحياء الموتى. برا e pranon çdo mendje e shëndosh, logjik e shëndosh që e ka kriju Allahu Azza wa Jall, sa ai cili pra e ka kriju njeriu në këtë formë edhe nga këto faza është i plotësueshëm që ai të rikthehet prapë në jetën e ringjallës pra pas vdekjes daljes prej varrave. Ar-raddu ala munkir al-ba'th istib'adan lahu wa i'tiqadan limtina'ihi. Allahu Azza wa Jall pra me këtë argument edhe me shumë argumente tjera që u cekën, pra e kundërshton mendimin e atij që e mohon, domethënë ringjallën dhe se kim mendim është larg, është i devjuar, i shturur dhe nuk ka dohon asnjë bazë dhe nuk është i pranuar. Wa ma yabta ghayr islami dinan fala yuqbal min wa fi al-akhirati wa al-khasin kush kërkon mendim tjetër jashtë islamit ajo nuk pranohet dhe ditë e gjykimit për shkak të mendimit do të jetë ai i devjuar, i shturur dhe i humbur. Gjithashtu Allahu azza wa jalla pra e përshtati edhe e zbukuroi keqësure me fillimin e saj edhe me përfundimin e saj. Dhe kjo është prej mrekullive të Kuranit. Për shembull ku tha: "E hasabul insanu alla najma idhama." A ka mendu, a mendon njeriu që nuk do t'i ja bëjmë eshtë pasi që ato eshtë të bëhen plurë dhe hi? E pastaj e hasabul insanu an yutraka suda. Njeriu a mendon që e kemi lënë shkëlesh kohë? Alisa dhalika biqadirin ala yuhil mauta. Ai cili është i plotësueshëm i bukik të gjëra, a nuk e ka prap ai fuqinë që me i ringjall të vdekurit? Ithbatu l'kjas fil kauniyat, po himi se kjasi analogia dohon lejot edhe në galaktika që i ka kriju Allahu Azza wa Jalla, huwa qiyas ihya al-mauta ala an-nashat al-ula. Dhe për çështjeve që krahason njeriu është on me bëu analogji në lidhje me një ringjallën e të vdekurve me lidhje me krijimin e njeriu, pra fillimin e krijimit të tij. I'tibar dalil al-aqli wa an adilla shar'iyya wa aqliyya shar'iyya, fa dalil al-ba'th huwa aqli shar'i. Pohimi i argumenteve logjike. Dhe se në Islam ka argumente shariatike, pra edhe argumente logjike shariatike. Dhe ringjallja është argument don logjik dhe shariatik që nuk bie ndesh me shariatin, po as shariati nuk bie ndesh me logjikën e shëndosh. Pra ata që kanë thënë ulemaja, al-aqlu as-sarih, al-aqlu as-sahih la yatanaqad ma naql as-sahih. Mendja e shëndosh asnjëherë kur nuk bie në kundërshtim me argumentin e qartë të vërtetë të shëndosh. Tha Allahu Azza wa Jall në surën At-Taghabun ayati 7, za'ama alladhina kafaru an la yub'athu, pretendun, mendun, dëshiron i akojti femohuesve që mos më urin gjall, me qenë të lirë, shfryer çfarë që dojnë me bëu këtë botë, pa angazhime, pa obligime, pa sistem. Kul bela o rabbi, jo thuj të jo Muhammed, pasha zotin tem, le tu bathunne, keni murin gjallë, s'keni ka të jam bathni, s'keni ku të shkoni, thumë le tu në beunne bime amiltum, e pasaj keni për të njëhtuar se shfar keni vepruar, wa dhe alike ala Allahi jesir dhe për Allahun azza wa gjell, pra është një gjë e tillë shumë e letë, andaj nuk ka asgjë të vështirë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Për të syje, kjo zotë jonë, pra, kryusi i gjësiz, kryusi absolut, subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo ishte ligjata fundit në tefsirin e thjesuar të surës Al-Qiyamah. Pasaj vazhdojmë edhe në surën e fundit, e para fundit të gjuzit të Barak, pra gjuzit 29, gjuzit dohon të Kur'anit, surja Hel e Ta'ani Nisan, pra surja Nisan, e pasaj edhe surën tjetër të fundit të këti gjuzin. Allahu Azza wa Jalla tha, e jahsebul insanu, ella najma idhama, pra përputhi fillimin e surës, a mendon njeriu që nuk do t'ia tubojmë eshtët pas vdekjes së tij, pra pasi që të bën plurë dhe hi, pastaj ajeti 36, pra tek ajetet e fundit të kësaj sure tha, e hasabul insanu ayu tarku suda, a vall mendon njeriu dhe ka qejf që me mendu që nuk ka obligime ndaj Zotit vet, e kemi kriju shkelle shko pa ndonjë plan program, pa ndonjë sistem ligj, ela mjeku nuk fatam mim mani yumna, a nuk e mendon ai se nga ka fillimin për çka ka kriju Zoti, e ka kriju nga një urçë derdhet dhe hidhet, thumë kene alakaten, fe khalaka fe sawa, pasaj e u bën nga aj uj që derdhet gjakin gjizur, fe khalaka, pasaj Allah e krijoj e formsoj, fe sawa, edhe përsoj se krimin e ti e bëri njëri të bukur, me hund, me sy, me vesh, me goj, dohon me dur, me këm, me zemër, edhe kështu mëral, fe gjale minë hu zau gjeni dhe kërë ullun the, Allah u azullën nga kiloj pra krijoj femër dhe mashkull dy lojët e njerëzve. Alesa dhalika biqadir ala yuhil mauta, anuk është i plotësueshëm Allahu azza wa jall, pra
ai cili bërë i bërë këto mrekulli, këto gjëra që t'i rikthej pra njerëzit nga varët e tyre edhe të rinjallë ata. Zotë e di më së miri, elhamdullahi rabbil alamin.